Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars me mua Jeta Kasemin. Do të shohim së bashku reagimet e fundit në rrjetet sociale në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës. Një ndërtoi ishte dhe seanca parlamentare e kësaj të njëjtë, e cila u zhvillua në fakt për 12 minuta, shumë miratuan disa projekt ligje dhe u refuzua një tjetër. Ndërkohë që vijonte në fakt aksioni opozitar, ndoshta me nota pak më të lehta, kësaj të njëjtë u shoqërua me zhurmuesin. Zhurmuesin e pandashëm tashmë, por pa mungesën e flakadanëve tymueseve. Dhe karikeve në mes të sallës, karikat të cilat ktheheshin përmbys dhe bllokonin edhe foltoren. Ndoshta mungesa e tyre ka ardhur si pasojë e mungesës së flamurit në okës e gjasmen barit, të cilët janë të dy të përjashtuar. Këndojnë bylbylat në parlament. Ty ka që në fakte dhe tokfjalshi që ka shoqëruar këtë seancë plenare të sejntes. Revolucionin e mbajti Albana Vokshi e shohim në video, por edhe Ervin Saljani, i cili i binte foltores, në mënyrë që ndalonte edhe punimet të kuvendit. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet, kalojmë në votimin 9 për 9. Një fotografi e shkrepur më 20 janar në Vlorë ka marrë shumë vëmendje në rrjetet sociale, tregon kreun e gjykatës së lartë Sokol Sadushi, i cili ban shallin e kush të pionerit në mes të socialistëve. Opozita e ka sulmuar kryetarin e gjykatës së lartë, duke thënë se është në shkelje të funksionit si gjyqtar dhe e ka atakuar si të lidhur me pushtetin. Pas zhurmës së madhe, reagoi këtë të njëjtë kreu i gjykatës së lartë, duke shpjeguar se është aty në një aktivitet në nderim të babait të tij, që ka qenë ndërthemeluesit e një prej brigatave luftarake të vendit. Shohim së bashku deklaratën e tij. Një akt historik nuk gjykohet, duke njësuar atë me regjimin komunist që u instalua pas çlirimit të vendit, dhe për këtë nuk mund të akuzohen edhe çlirimtarët antifashist, që si qëllim patën vetë çlirimin e vendit të tyre, shkruan Sadushi. Në këtë kuptim, pretendimi se kryetari i gjykatës së lartë ka marrë pjesë në veprimtari të papajtueshme me funksionin e gjyqtarit, është i gabuar dhe jo logjik. U ndiem plotësisht i përgjeshëm dhe i përkushtuar ndaj detyrimeve të mia si gjyqtar dhe si qytetar, pjesë e të cilave është edhe mirënjohja për sakrificat që populli shqiptar bëri gjatë luftës së dytë botërore. Një sjellje ndryshme nga ana ime, nëpërmjet mohimit të historisë së vendit dhe së familjare, do të duhet të shkaktonte më shumë shqetësim për personalitetin e gjyqtarit sesa pjesëmarrja në aktivitetin që bëhet në nderim të luftës dhe kontributit të babait tim, të bashkëluftëtarëve të tij dhe të gjithë dëshmorëve të atdheut. Në përfundim të këtij shpjegimi të detyruar, gjej rastin të siguroj publikun se angazhimi im profesional në fushën e drejtësisë do të jetë i njëjtë, me përkushtim maksimal të përditshëm dhe të ndershëm në misionin kushtetues për garantimin e shtetit të së drejtës. Mirë, është Kryeministri Edi Rama dhe Kryebashkiaku Erjon Veliaj, të cilët së bashku në fakt ndajnë imazhet të gjimnazit shkollës së mesme Asim Vokshi me drejtim gjuhësor, e cila është drejt edhe përfundimit të rikonstruksionit të saj, duket fasada e cila kam përfunduar tërësisht në rrugën e Elbasanit, ndodhet edhe gjimnazi, krenar, dhe ashtu si që në fakt edhe është cisuar në rrjetet sociale, shkolla e rilindur. Rikutojmë në fakt se gjimnazia Asim Vokshi u nënshtrua rikonstruksionit pas tërmetit dhe është gati të presë 750 nxënës. Ofron kapacitetet të zgjeruara dhe hapësira moderne për nxënësit. Një video ka marrë vëmendje në rrjetet sociale, një video e cila në fakt ka bërë lëmsh të gjithë. Çfarë po na shohin sytë dhe çfarë po na dëgjojnë veshët? A është kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i cili po flet rusisht? В отношении их европейской перспективы. Люди с западных Балкан всегда с интересом следят за каждым собранием лидеров ЕС, полными надежды на открытие дверей и светлое будущее в отношении Njerëzit nga Ballkani perëndimojnë ndjekje me interes zot deklaratën e ulëheqjeve të Bashkimit Evropian me bindjen e plotë në hapjen e dyreve dhe të dritës së të ardhmes në lidhje me perspektivën e tyre europiane. Kjo duket në fakt edhe fjalia që zoti Basha ka thënë në këtë video. Por mos u ngatroni, pasi në fakt është një video e gjeneruar nga inteligjenca artificiale. Në rrjetet sociale një llogari post
poston video të ndryshme dhe imazhe të ndryshme të gjeneruara nga inteligjenca artificiale, duke bërë edhe paralajmërimet e përcaktuara në fakt që këto video nuk janë reale në mënyrë që mos shkaktojnë edhe lajme të rreme. Kjo video më pas është postuar nga një llogari humori në Instagram e shoqëruar me mbishkrimin kandidati opozitar në Serbi. Ndoshta e ka ngatruar gjuhën. Rrëzim Basha flet rusisht në këtë video. Por mos u bëni merak, Rrëzim Basha është në Strasburg në sesionin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Prej ditës tashmë jashtë Shqipërisë. В отношении их европейской перспективы. Люди с западных Балкан всегда с интересом Inteligjenca artificiale po luan me mendjen e të gjithve globalisht, dhe në fakt këto janë edhe arsye sepse është ngritur edhe alarmi i madh për rrezikun e saj. Një audio po qarkullon në botën virtuale me zërin e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, një audio e cila në fakt është raportuar prej ditës së hënë edhe në paraprirë zgjedhjeve paraprake të së martës, zyra e prokurorit të përgjithshëm në New Hampshire, tha se po hetonte pikërisht edhe këtë raportin për një thirrje të dukshme të një telefonate robotike që përdorte inteligjencën artificiale për të imituar zërin e presidentit Biden. Në këtë audio dëgohet Biden, nuk është vërtet ai, që shpreh në fakt ruajini votën tuaj për zgjedhjet e nëntorit. We know the value of voting democratic when our votes count. It's important that you save your vote for the November election. Video që do të shojmë tani nuk është e gjeneruar nga inteligjenca artificiale, ndonëse presidentin e Rusisë Vladimir Putin gjithmonë e shoqërojnë edhe këto teoritë konspirative se ka një sozi të tij që në fakt del në vend të tij, që ka përdor video me inteligjencë artificiale. Kjo e radhës është e vërtet. Është takimi mes Putin dhe presidentit të Çadit. Dhe ata kanë pasur një moment mes njëri tjetrit që duket se sikleti ka bërë bashkë dhe kanë shkëmbyer disa biseda. Putin i tregon fillimisht presidentit të Çadit se si të vendosë mikrofonin, por kjo nuk ishte mjaftueshëm, presidenti i Çadit nuk dinte ta vendosë mikrofonin. Dhe përpasoj shkëmbejnë disa të qeshura me njëri tjetrin përpara edhe konferencës për shtyp të jetë të rëndësishme. Duket se ky moment, kjo vështirësi i ka bërë bashkë të dy, por edhe njerëz në rrjetet sociale shprehin në fakt se çdo kush do kishte vepruar njësoj kur shohin kufjet të tetë ndërlikuara për të vendosur. Presidenti iranian Raisi ka mbërritur në Ankara për takimin me presidentin turk Erdogan në një video të bërë viral në rrjetet sociale, duke se si ai takon të gjithë trupin diplomatik, por në momentin që afrohet edhe guvernatorës së Bankës Qendrore, nuk i jep dorën, por përshëndetën në kokë. Guvernatorja ishte përgatitur, pikërisht për protokollin, dhe vendosi dorën në krearor në shenjë përshëndetjeje, pa ja ofruar Raisit, duke respektuar në fakt edhe fen e tij, edhe arsyet pse. Një video e cilën në fakt na vjen nga Korea e Veriut dhe që ka dalë nga grupi kërkimor i Koresë së Jugut. Dhe ka ngritur alarm në rrjetet sociale pasi si protagonist ka dy adoleshentë që supozohet në fakt që të jenë dënuar pikërisht për pasoj se kanë parë filma të quajtur K-drama, drama koreane, të cilat janë të ndaluara në fakt në Korenë e Veriut. Këto drama koreane prodhohen në Korenë e Jugut dhe janë të ndaluara në Korenë e Veriut dhe kjo video mendohet se është filmuar gjatë pandemisë. Ndërkohë që shërbimi informativ kombëtar i Koresë së Jugut ka shprehur se nuk mund t'i verifikoj pamjet, megjithatë nuk e ka ndaluar në fakt të video që shpërndahet në rrjetet sociale ku duken dy adoleshentët. Sipas edhe asaj që raportohet në fakt dy adoleshentët supozohen që të kenë marrë një dënim prej 12 vitesh vetëm se kanë parë filma të dramave koreane. 12 vite punë të rëndë për shikimi dhe shpërndarjen e 10 filmave dhe shfaqeve televizive të Koresë së Jugut. Vendime të gabuara, të cilat në fakt mund të shkatrojnë edhe shkaktojnë shumë problematika në karrierët e influencuesve në rrjetet sociale, siç isha ajo për shembull rastin e Pandoros me Kiara Ferragnin, e cila reklamonte Pandoro me idenë që para do të çonte për bamirësi. Ndërkohë një rastin gjashëm që ka ngritur në fakt të gjithë opinionin publik në masë në reagime kundër influencuesës italiane është pikërisht edhe Giulia Nati, e cila ka postuar një video me një mask oksigjeni, zhurme e makinarive spitalore dhe duke
imituar në fakt një dhom spitali, sikur ti je duke marrë serum nga një çantë Birkin, duke në kuptuar në fakt se moda, fashion, pasioni për modën më mban gjallë. Kjo video është parë me një sy të jetë kritik, sidomos nga personat të cilët kanë vuajtur problematika shëndetësore, apo si që është një influencuese italiane, cila i ka kthyer përgjigje natit, duke i shprehur se teksa kam qenë duke kaluar dhe duke luftuar për jetën time në betejën time me kancerin, nuk më erdhi as pak mirë të shihja këtë video tënde të postuar në rrjetet sociale. Nati patjetër që e ka mbrojtur veten e saj, duke shprehur se ishte thjesht me nota humori dhe madje ka marr, aq sa ka marr komente negative, ka marr edhe komente pozitive dhe në shumë vende të botës e kanë duar trokitur dhe video është bërë virale sipas Natit. Si mendoni ju, a ishte në fakt një sjellje korrekte nga ana e influencueses italiane postimi i kësaj videos teksa ajo shfaqet duke marr serum, duke imituar duke marr serum? Dhe supozoj që serumi i saj të ishte kjo çantë Birkin. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju mund të jepni opinionet tuaja në lidhje me këtë ngjarje, por edhe shumë të tjera në rrjetet tona sociale. Ku ju ftoj të na ndiqni në Facebook, në Instagram, në YouTube me emrin ABC News Albania. Por për të qenë të përditësuar në kohë reale me ngjarjet e fundit, ju ftoj të klikoni në webfaqen tonë abcnews.al, mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim. Jetë të heqin, jetë të zhirushëm, nën gada!